është ndesore, domethënë që 25 vjet makinat i sigurojmë, nuk i sigurojmë njerëzit. Njerëzit jo. Kjo është një thyrje e drejtë tash. Metalet më të rëndësishme se sa njerëzit. Pas qyre e vendit ton, më thoni, sepse kemi fol vazhdimisht, pra, e merë shteti për sipër, po pse shumë shpesh bara bje, që ka mungon që shpesh financiarisht duhet të kontribuojnë familjet? Po ka shumë arsye, jënë ekzaminimet, kjo, për shembull, përderisa lirohen moshat vjetra dhe rastet e ndryshme të caktuara, do me thonë, raste sociale e tjerë, personat e tjerë nuk lirohen nga analizat e shumëta. Mm-hmm. Fjala vjen nësot dhe takova një grua, cila thasë pata shumë shpenzime edhe është përballë, për shembull, me këtë kancerin edhe me gjandrën tiroide, me në kushtet e ekonomike që fare janë sot në Kosovë, edhe në këtë varfri, mos të them të skajshme, por të konsiderushme, mendoj që shëndetit duhet të japim ma tepër prioritet, edhe se është e nevojshme, jo vetëm për vetë personin, por është edhe një qëndrim, dhe me thonë, komtar, ne duhet një populatë shëndetshme. Mm-hmm. Duhet ta kemi ata qëllim tonin. Do të keni edhe më shumë edhe ndonjë aktivitet dhe një javë ka mbet tetorit, apo i keni përmbyll të gjitha? Jo, nuk janë përmbyll të gjitha aktivitetet, ka ende aktivitete, ka ligjërata, ka ecje, ka plot nga këto aktivitetet ndërgjegjësuese, të cilat duhet të ndajmë me gra, ka këshilla, ndoshta ndonjë këshill për shembull për të marrë një çokoladë, një copë çokoladë të zezë, që është e shëndetshme, ndoshta një gotë të vend të kuqe, e tjerë, por presim edhe, du më thonë, thirje nga gratë, në që fse kanë ndë një këshil, gjithë nga drejtohen lirisht, munden edhe të Action for Health, munden edhe personalisht mu si individ, dhe unë jam e obligume me ndjejat përgjithsi për të nda të mendime pozitive që i kam po, dhe me një fjalë të mirë me ne të gjithë qytetarët mund të ndihmojnë, edhe personave që janë të prekun, por edhe familjeve të tyre, sepse familja në momentin që ka të prekur ndonjë person nga ndonjë smundje, edhe nga kanceri i gjirit, dhe më thonë, jënë në një konfuzion, cili është, më së themi, pa përbalushëm, por e godet krejt familjen, si në aspektin, dhe më thonë, emotiv ashtu edhe në aspektin tjetër, materiale tjere. Për fund, ndalimit e pjesa e burave, që është një përqindje e vogël, por ka numër të prekur në vendin tonë edhe të burave? Prej 100 kancereve të zbuluara të gjirit, 100 është mashkull. Mm-hmm. Edhe mashkull është pak ma kokëfort, a i neglizhëm, thotë, dhe se së është kërë gjo, kjo punë, e lojmë pak ma vone, ka lënë ajo kjo, dhe pas taj ajo zhvillot, rritet edhe e kapë edhe muskulin e gjoksit. Mm-hmm. Femra është gjiri i madhe dhe do thot e ka ma fështirë me kapë muskulin e gjoksit. Kërë kapë muskulin e gjoksit, i kapë e në të limfatike. Mm-hmm. Ato pas taj qënë metastazojnë shumë ma shpejt, se sa të gratë. Mm-hmm. Pra ndaj do thot burat kërshojnë dhe i problematik të një kokre, një forcimi në zi, është mirë, edhe ma shpejt se gratë të vinë të mjeku. Mirë, po zakonisht moshkët jemi pak ma kokëfor, qëtu edhe ma krenar në kuptimin. Do shta edhe ma të friksuar, më duket që nga frika se qëfar të të dalë nuk e bëjnë kontrolën pare. Ma të friksuar, sigurisht ma të friksuar jemi, në gratin ma të rime se moshkët. Por, qka është dalimi? A është pse është më pak indindyror, shfaqet më pak të burat, është kjo arsye? Po, është njëra prej arsyeve, indindyror, i cili do thotë do t'a izolon të tumorin nga prekja me muskullin pektoral, muskullin e gjoksit. Të gratë është gjiri, do thotë i cili ka indiamort mjaftushëm, dhe të mashkulli drejt për drejt shko në muskullin pektoral e kapë edhe pas ta i zhvillohet edhe metastazon shumë ma shpejt. Kontrol për të gjithë. Rikujtues edhe kjo bisedë të jetë për të gjithë ata që po na ndjekin, të gjitha ju gra dhe burra, çfarë do lloj simptome që shihni më të vogël në trupin tuaj, mos e anashkaloni, mos e neglizhoni, gjithmonë diagnostikimi i hershëm shëron edhe shpëton. Kënaqësi që bashkëbisedum, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit zonja Liza Qete. Gjithmonë jeni këtu. Faleminderit. Ne pas pak rikthehemi me pjesën e dytë, do të flasim